Ka mjaftuar në nënshkrimi i ministrit të drejtësisë Selim Selimi që të shuhet një departament i tërë që parashit hetimin shkencor dhe mjekoligjor të krimeve të luftës në Kosovë. Bëhet fjalë për rregullorën e brendshme të Institutit të Mjekësisë Ligjore, rregullore e cila është nënshkruar me 1 korrik 2020 nga ministri Selimi e që hyn në fuqi nga 3 janari i vitit 2021. Kundër kësaj rregullore të nënshkruar ka ndalë shumica e punëtorëve dhe ekspertëve mjekoligjor të Institutit të Mjekësisë Ligjore, pasi sipas tyre përveç që është e kundërligjshme, ka rrëzuar një nga shtyllat kryesore të këtij instituti, atë të hulumtimit. Në hartimin e rregullorës kanë marrë pjesë në grupe punuese ekspert vendor dhe ndërkombëtar, në të cilat grupe punuese ekspertët vendor pretendojnë se janë injoruar në tërësi propozimet, sugjerimet dhe vërejtjet e tyre. Nardi Sheqerëgjiu është magjistër i farmacisë, ndërsa në Institutin e Mjekësisë Ligjore mban pozitën e toksikologut mjekoligjor. Duke qenë edhe vetë pjesë e grupit punues, Sheqerëgjiu thot se pasi Selimi e ka marrë pozitën në qershor të 2020-s, janë takuar me ministrin dhe ky i fundit është arsyetuar për nënshkrimin e kësaj rregullore, se ka qenë kurrëzim nga zyra e Bashkimit Evropian. Duke mos qenë informuar totalisht as si grup punuesve, as si staf, ne nuk kemi pas informata për kushtimet procedurale ose diçka të tillë. Mirë po, ne e dim që asnjë fond, asnjë zyre e Bashkimit Evropian pa marrë parasysh nuk jep një kushtëzim që ti ta shkelësh ligjin veç për me realizu qëllimet e fondit. Se sundimi i ligjit është prioritet i Pre-Association Instrument, IPA. Nuk është se rregulloria për sistematizimin ka qenë kundërligjshme dhe kundërshtim me ligjet e Bashkimit Evropian. Pikërisht, ligji për administratë publike është në konform ligjet e Bashkimit Evropian. Para nënshkrimit të rregullorës, Instituti i Mjekësisë Ligjore ka qenë i organizuar duke u bazuar fillimisht në ligjin për Departamentin e Mjekësisë Ligjore që ishte i miratuar në vitin 2009, e më pas në ligjin për mjekësi ligjore të vitit 2016, ku edhe është quajtur institut. Ligji i vitit 2016 sqaronte nevojën për hartimin e rregullorës së brendshme. Instituti përbëhej nga 3 divizione: divizioni për mjekësi ligjore, divizioni për hulumtime dhe ngritje të kapaciteteve, shërbimeve të përgjithshme dhe logjistik, dhe divizioni për koordinim dhe përkrahje. Në kuadër të divizionit për hulumtime ishin sektori i trajnimeve dhe specializimeve mjekoligjore, sektori për akreditim, certifikim, hulumtime dhe statistik, dhe sektori për punë të përgjithshme dhe logjistik. Propozimi i ekspertëve mjekoligjor të IML-s ka qenë se ky divizion të ngritet në departament dhe ndër të tjera parashikonte që të fillojë hulumtimin e krimeve të luftës në Kosovë. Naim Uka është një tjetër ekspert, ai është specialist i mjekësisë ligjore, ndërsa në Institutin e Mjekësisë Ligjore është udhëheqës i divizionit për identifikim, koordinim dhe përkrahje, divizion ky që merret me çështjen e të pagjeturve. Ai tregon rëndësinë e departamentit për hulumtime në kuadër të IML-s. Divizioni për hulumtime në kuadër të Institutit të Mjekësisë Ligjore e ka për përgjegjësi hulumtimin edhe gjetjeve mjekoligjore, mbi bazën e cilave gjetje mjekoligjore krijohet edhe akt akuz kundër kriminalëve të cilët i kanë kryer krimet. Ato gjetje mjekoligjore shndrohen në prova shkencore, cilat mund të publikohen në gazeta shkencore ndërkombëtare, duke u bërë njëkohësisht sensibilizimi i opinionit ndërkombëtar me gjendjen që ka ekzistuar gjatë luftës në Kosovë. Uka thot se vetëm duke ofruar fakte shkencore, të njëjtat mund të shndërrohen në prova juridike për ndërtimin e akt akuzave nga secili prokuror i shtetit në Kosovë. Mirë po, kjo tingëllon jashtëzakonisht rrezikshëm se dikush është kundër hulumtimit të krimeve të luftës, me vetë faktin se këta persona që po e kundërshtojnë me aq zell, me aq përkushtim, vazhdimsinë e ekzistimit të institucionit të divizionit për hulumtimin, ngritjet kapaciteteve edhe statistika janë faktikisht kundër hetimit edhe mjekoligjor të krimeve të luftës. Në anën tjetër, përmes një përgjigje me shkrim, Ministria e Drejtësisë ka thënë se ligji për organizimin dhe funksionimin e administratës shtetërore dhe të agjencive të pavarura, në bazë të cilit është organizimi i IML-s, nuk njeh titull shkencor, hulumtues dhe as aktivitete kërkimore. Sipas Ministrisë, në përgjithësi, departamentet e hulumtimit janë pjesë e universiteteve, siç është Katedra Mjekësisë Ligjore në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Prishtinës. Në Universitetin e Prishtinës, respektivisht në kuadër të Fakultetit të Mjekësisë, funksionon Katedra e Mjekësisë Ligjore si pjesë organizative, e cila kryen veprimtari kërkimore shkencore.
Andaj, një duplifikim i tillë i strukturës organizative nuk do t'ishte i pranueshëm. Ndërsa Sheqeregjiu thot se pikërisht ligji për administratë publike është konform ligjeve të Bashkimit Evropian. Rregulloria nëse është në kundërshtim me dispozitat ligjore të ligjit për administratë publike dhe sistemat rregullore për sistematizim, i bën që rregulloria qenë ka dhe kundërshtim me ligjit të Bashkimit Evropian. Nëse kemi një kronologji të tillë edhe kemi një lidhje kauzale, i bën që rregulloria na është edhe kundërshtim me ligjet e Bashkimit Evropian. Kurse UKA pretendon se eliminimi i plot i departamentit, që deri më tash është quajtur divizion për hulumtime, është në kundërshtim të plot me vetë ligjin. Më lejoni këtu të theksoj se në ligjin për mjekësi ligjore, në nenin 15, paragrafin 1.6, thuhet te veprimtaria e institutit. Nenin 15 ka të bëjë me veprimtarinë e institutit edhe e thot qartë instituti është përgjegjës për kryen e veprimtarie në VM. 1.1 autopsit mjekuligjore, ekzaminime klinike mjekuligjore vazhdon të 1.6 veprimtarive profesionale, arsimore dhe shkencore hulumtuese në pajtim me ligjin. Do të thotë, rregulloria është në kundërshtim me ligjin. Në anën tjetër, drejtori i Institutit të Mjekësisë Ligjore Arsim Gërxhaliu, po ashtu në një përgjigje me shkrim ka thënë se rregulloria nuk ndalon marrjen me hulumtime shkencore, kurse roli i IML-s është analizuar edhe nga ekspertët e jashtëm. Me rregullore është krijuar divizioni për burime njerëzore, i cili përveç çështjeve të tjera ka edhe ngritjen dhe avancimin e kapaciteteve në mënyrë të vazhdueshme për stafin e IML-s. Kjo rregullore nuk e ndalon marrjen me hulumtime shkencore dhe shfrytëzim të materialeve, konform standardeve operative profesionale për shfrytëzimin e materialeve dhe fotove, cilat kërkojnë qasje ligjore në rastet e veprave penale. Një tjetër çështje që punëtorët e IML-s po kundërshtojnë hyrjen në fuqi të kësaj rregullore është edhe ajo e të zhdukurve. Ekspertët e Institutit të Mjekësisë Ligjore thonë se rregulloria e re e ka degraduar punën e tyre, pasi ka mbetur e organizuar vetëm në divizion në kuadër të Departamentit për Mjekësi Ligjore. Në momentin kur e kthen në divizion, ne e shohim si një zbehje e nivelit përgjegjësisë të secilit sektor, për arsye se është një ndër sektorët më të rëndësishëm të Institutit të Mjekësisë Ligjore, si edhe i vendit. Për arsye se kemi raste shumë të ndihshme gjatë diskutimit në rasteve që kanë qenë. Ndërsa Ministria e Drejtësisë thotë se struktura e re organizative që e cakton rregulloria do të lehtësojë akreditimin e institutit. Struktura e re organizative do të lehtësojë akreditimin e Institutit të Mjekësisë Ligjore, i cili do të rrisë besimin e publikut, sepse akreditimi është një shenjë e pranueshme e aprovimit. Instituti i Mjekësisë Ligjore do të jetë në gjendje të sigurojë shërbime të pavarura mjekoligjore në mënyrë transparente, profesionale dhe efikase në përputhje me standardet evropiane. Naim Uka thotë se në kohën kur ende ka numër të madh të pagjeturve, vjen propozimi që struktura ekzistuese të ulet në një nivel më poshtë. Kohën kur i kemi 1634 persona akoma të pagjetur, në kohën kur do të ballafaqohemi shumë shpejt me keq identifikim mjekoligjore, cilat mu shpreh në numër janë përafërsisht 2500 deri në 3000, në kohën kur na presin përgjegjësi jashtëzakonisht mëdha në fushën e të pagjeturve, vje propozimi që kjo strukturë ekzistuese të shndërrohet në një strukturë më të ulët me kurfar arsyetimi. Në anën tjetër, Ministri Selim Selimi po përgatit themelimin e Institutit për hulumtimin e krimeve të luftës. Takimi i parë i grupit punues për themelimin e këtij instituti vetë është mbajtur me 21 dhjetor të këtij viti. Ndërsa nga Instituti i Mjekësisë Ligjore, pjesë e grupit punues është vetëm drejtori Arsim Gërxhaliu.